Vonesat për realizimin e portit të ri tregtar të Porto Romanos poshtojnë presionin mbi afatet e Shqipërisë për korridorin 8. Projekti i portit është parashikuar të shërbejë si porta detare Adriatikut për këtë korridor të transportit, me rëndësi për Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Sipas portalit Ports Europe, procedura e dytë ndërkombëtare e prokurimit për Porto Romanon ka përfunduar pa lidhjen e një kontrate, duke shtuar pasigurinë mbi ecurinë dhe kalendarin e projektit. Porto Romano është pjesë e një plani më të gjerë për transformimin e infrastrukturës portuale shqiptare dhe zhvendosjen e funksioneve tregtare të portit të Durrësit drejt një zone të re. Për Shqipërinë projekti ka rëndësi përtej transportit kombëtar, pasi synohet që porti të jetë pjesë e lidhjeve strategjike të korridorit 8 dhe rrjeteve evropiane të transportit. Korridori 8 synon të forcojë lidhjet lindje-perëndim në Ballkan, duke lidhur hapësirën e Adriatikut me atë të Detit të Zi. Në këtë kuadër, Shqipëria synon të shfrytëzojë pozicionin e saj gjeografik dhe portet e Adriatikut për të krijuar lidhje më të shpejta dhe më efikase me Maqedoninë e Veriut, Bullgarinë dhe më tej me rrjetet evropiane të transportit. Pikërisht për këtë arsye, vonesa në Porto Romano nuk është thjesht një problem i një projekti portual. Çdo shtyrje në përzgjedhjen e kontraktorit dhe nisjen e punimeve mund të ngushtojë kohën në dispozicion për realizimin e objektivave që lidhen me korridorin 8. Projekti është paraqitur gjithashtu si infrastrukturë me rëndësi strategjike për mobilitetin e NATO-s, çka i shton peshën gjeopolitike dhe të sigurisë të investimit. Por Porto Romano po merr një rëndësi edhe më të madhe për shkak të një tjetër investimi madhor, hyrjes së planifikuar të Lidl në Shqipëri. Sipas Ports Europe, kompania gjermane planifikon ndërtimin e një qendre logjistike me vlerë 105 milionë euro në tokë, të marrë me qira në Porto Romano. Projekti ka marrë statusin e investitorit strategjik dhe pritet të krijojë rreth 200 vende pune, kur të jetë plotësisht funksional. Qendra do të shtrihet në një sipërfaqe prej rreth 200.000 metra shkatror dhe do të shërbejë si një nyje kryesore për magazinimin, grumbullimin, ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve. Po ashtu ajo synon të mbështesë prodhuesit shqiptar duke u dhënë atyre mundësi për të lidhur me drejt për drejt me zinxhirët evropian të furnizimit. Investimi në Porto Romano përfaqëson edhe hapjen e parë të rëndësishëm të Lidl drejt zgjerimit në tregun shqiptar. Kompania kishte shfaqur interes për hyrjen në Shqipëri që në vitin 2024, por tashmë plani lidhet me krijimin e një rrjeti supermarketesh në vend. Kjo e bën investimin veçanërisht të rëndësishëm për tregun vendas të shitjeve me pakicë. Sektori shqiptar i supermarketeve ka disa operatorë të mëdhenj, ndërsa tregu më i gjerë i shitjeve me pakicë mbetet i fragmentuar mes një numri të madh biznesesh të vogla. Hyrja e Lidl pritet të shtojë ndjeshëm konkurrencën. Për këtë arsye ajo mund të shihet si një sfidë ndaj përqendrimit të krijuar ndër vite në sektor dhe ndaj dominimit që disa prej rrjeteve ekzistuese kanë në zona të ndryshme të vendit. Në gjuhën e përditshme kjo mund të përshkruhet si një goditje ndaj monopolit të supermarketeve, megjithse teknikisht tregu nuk është një monopol i vetëm, pasi në të operojnë disa kompani. Ajo që mund të ndryshojë është intensiteti i konkurrencës. Lidl njihet për modelin e shitjes me pakicë të bazuar në një kombinim të çmimeve konkurruese, gamës së kontrolluar të produkteve dhe logjistikës së centralizuar. Një qendër e madhe logjistike në Porto Romano mund të jap kompanisë bazën infrastrukturore për të furnizuar një rrjet të ardhshëm dyqanesh në Shqipëri në mënyrë efikase. Për konsumatorin shqiptar, hyrja e një operatori të tillë mund të sjellë më shumë zgjedhje dhe presion më të madh mbi operatorët ekzistues për çmimet, ofertat, cilësinë e shërbimit dhe efikasitetin e furnizimit. Në të njëjtën kohë, rrjetet aktuale do të përballen me një konkurrent të ri, me përmasa të mëdha evropiane dhe me një infrastrukturë të dedikuar logjistike. Prandaj vonesa e portit mund të ketë pasoja që shkojnë përtej afateve të një projekti infrastrukturor. Sa më shumë të shtyhet realizimi i Porto Romanos, aq më shumë vonohet edhe krijimi i plotë një ekosistemi të ri portual dhe logjistik rreth kësaj zone. Në këtë kuptim, betejë për Porto Romanon nuk është vetëm një çështje e ndërtimit të një porti, ajo lidhet me mënyrën se si Shqipëria do të pozicionohet në korridoret evropiane të transportit dhe me mënyrën se si mund të ndryshojë konkurrenca në tregun vendas.